39-летняя Тетова БТТХ номерома на местната пара помпа с бензина с люкой на ругане пробиштипит на Тетов, ме ветуране ти Golf 4 ме таргата Тетовос, ме челим ка годитур ветуране на и 10-летняр, и цили ка тентуар че то паркоет, курсе ме пас ка годитура де ветуране в лауто Тетоварит БИ, и цили ка ритур на вандярие. Тетовари БТ ка мар лендиме на кок, ндърса ме пас ш арестуар, си де дургуар на спитали ин клиник те Тетовос, ку пас марья сандима са парыш лешуар për mjekim shtëpiak. Punohet në zbardhjen e plot të rastit, ndërsa ndajti do të ketë edhe padi penale. Sipas policisë, para se të arrinë pompën e benzinës, BT me vetur ka qenë edhe në shtëpinë në I dhe atje ka mbritur, është kërcnuar dhe me këmbë ka goditur në derën e oborit. Pjestar të sektorit për pun të brëndshme në Tetov kam privuar nga liria të hënë rethorës 15:33 veçarin më rë, pasi që në veturën e ti Audi gjatë kontrolit kanë qenë një pistolet me gaz e kol firat Magnum C dhe një kornis të zbrazët. Pistoleta me vërtetimi është marë është biseduar ma të ndërsa pa komë vonë është lëshuar, ndërsa pas zbardhjes së plotë do të ketë pa di adekuate. Policia njofton po ashtu se në repartin e ndihmës së shpejtë në Gosivar të hënë mbrëmë rrethorës 11, është sjellur 33 vjeçarja LI nga fshati Forin e cila ka konsumuar sasi të madhe diazepan. Sipas policisë, 33 vjeçarja ka qenë në gjendje të rëndë dhe pas marrjes së ndihmës së parë është transferuar në repartin e toksikologjisë në Shkup, punohet në zbardhjen e plotë të këtij rasti.